Për kundër pritjeve, Josep Borrell rekomandoi heqjen e masave që Bashkimi Evropian i ka vendosur Kosovës. Raporti i tij u diskutua të mërkurën në Bruxelles, e diskutimet do të vazhdojnë edhe më tej. Diskutimet për këtë çështje janë në vazhdim në Bruxelles dhe do të shohim si çka do të vendosin, pasi tani është në dorën e shteteve anëtare. Përfaqësuesi special për dialogun që ishte në Kosovë së fundmi tha se masat duhet të hiqen dhe do të shohim se çka do të ndodhë. Por shtetet anëtare nuk janë të një mendimi me kryediplomatin evropian. Evropa e Lirë ka raportuar gjatë ditës se në mungesë të konsenzusit, si rrugdalë është konsideruar heqja graduale e masave. Në artë tillë shohin më të mundshëm edhe analistët e njohës të zhvillimeve politike. Po të rëndësishme ka duket që nuk ka më qenë e vështirë. Më shumë duket që jemi afër të rëndësishme graduale, ku do të bëheshin hap pas hapi, ku faktikisht edhe BE-ja do të ishte më e gatshme faktikisht që të largoj tërësisht masat, po në anën tjetër, ndoshta edhe Bashkimi Evropian do të provoj që të shqyrtoj se qeveria Kosovës se çfarë masat do të dërmerë në të ardhmen faktikisht për zbatimin e marrëveshjes, për normalizimin e situatës në veri dhe përfshirjen e sërbëve në segmentet e ndryshme të institucioneve të Republikës Kosovës. Kamberi vlerëson se me heqjen e masave, për Kosovë do ishte pozitive çasja në fundet e IPAS. Profesori universitar Milazim Krasniqi është i mendimit se përmes masave, Brukseli do të synoj të japë një shtys dialogut. Unë besoj që do të vazhdojnë të jenë si mjetë presioni për të nëzit dialogun, për të tentuë që të imponohet plani Franko-Gjerman dhe Marveshja Ohrit, por në esens gjithmonë do të ngelen prezente dhe jo vetëm kjo forme presionit, por edhe forma të tjera, sepse Bashkimi Evropian thjesht nuk ka një politik unike ndaj dialogut, i trajton palët të pabarabarta. Në lidhje me hapa tutje dhe një vendim përfundimtar për kitazim me masat që janë në fuqi për mbi një vit, në pyetjet e televizionit nuk janë përgjigjur nga Bashkimi Evropian, megjithëse pritet që fillimin e javës së ardhshme kjo çështje të konkretizohet në Këshillin e Ministrave të Jashtëm, ku do të jenë prezent edhe kryediplomatët e 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor.